Çështja e pronave është rikthyer sërish në vëmendje me diskutime e kundërshtime të forta nga pronarët pas prezantimit të projekt ligjit nga qeveria Rama. Shoqatat e pronarve janë të vendosur të dërgojnë çështjen në gjykatën kushtetuese. Ata deklarojnë se ligji i ri jo vetëm nuk zgjidh problemin e pronësisë në vend, por përbën një barrë fiskale për pronarët. Këta të fundit theksojnë se qeveria nuk ka përllogaritur ende faturën financiare që shteti u detyrohet atyre. Edhe Partia Demokratike akuzon kryeministrin Rama e kreun e kuvendit Meta, që sipas saj vetëm thellojnë rekordin korruptiv në lidhje me pronarët. Me një vendim antiligjor, i hoqën Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit Pronave plot 18.076 hektar tokë shtetërore në dispozicion të kompensimit fizik të ish-pronarëve, duke ja kaluar Ministrisë së Bujqësisë për të ndarë me oligarkët e pushtetit për 99 vite me qira totalisht papërfillshme. Edhe sot, Edi Rama ka nisur një skem të re djallëzore duke sjell një ligj që synon kompensimin e pronarve me vlerën e hartës së vitit 1976. Sipas opozitës, qeveria aktuale gjatë dy viteve të fundit jo vetëm nuk ktheu asnjë metër tokë, por uli me 30% edhe fondin e kompensimit. Në projekt ligjin e ri hiqet termi kthim dhe lihet vetëm kompensim, ndërsa tokë truall sipas shoqatave të pronarve quhet ajo që ka qenë e tillë para 70 vjetësh. E për ta, kjo përkthehet në reduktim të ndjeshëm të sipërfaqes së tokës që atyre do t'u kompensohet.